është duke e shantazhuar me materiale kompromituese lista serbe kryeministin Kurti. A është kjo thjesht koincidencë fakti që më njëherë pas daljes së këtyre përgjimeve zoti Kurti tërhiqet nga veriu, ndërkohë që ka pasur mundësi dhe ka pasur presion perëndimor më të hershëm prej partnerëve ndërkombëtar që tërhiqen nga veriu. Dhe është më tërë indignuese kur shikohet që nga njëra anë zoti Kurti nuk koordinohet me Shtetet e Bashkuara Amerikës, me Britaninë e Madhe, me Bashkimin Evropian dhe akoma më pak me Tiranën, duke refuzuar kryeministin Rama. Dhe nga anë tjetër shikojmë që koordinohet me një krimin Ilfan Keq. Kjo çështje me të vërtetë vënë në pikpyetje interesat shtetëror dhe sigurinë e vendit. Veprimet që janë bërë janë qëndrime veprime populiste për të rritur popularitetin elektoral. Sa herë që ka një problem të brendshëm, e mbar vëmendje të ndezur dhe të provokuar. Dhe në këtë aspekt i le Verdis edhe Vučićit, sepse është rastësi e madhe, për tepër koincidencë, që në veri vendosen dhe shkojnë dhe instalohen kryetarët e komunave, të cilët kishin javë që ishin zgjedhur. Po pikërisht shkojnë e instalohen kryetarët e komunave të veriut në selit e tyre në komunat e veriut, në ditën e ditë që po organizoi protesta më e madhe opozitare brenda Serbisë kundër Vučićit. Dhe e bëri dhe e nxori sërish Vučićin si një heroj që doli në mbrojtje të popullsisë serbe që jeton në Kosovë.